Yes. Ju prish shtëpia nga? Nga një rregullimi i qytetit që u bën Belç. Patjetër, pra. Për interesa mallore, bashkia e Belçit, për jo vetëm të gjithë ta prishin shtëpinë, prishin pronën, po thonë, ja vlla lekët. Po jo, tjetë bregu i liçenit i pastër pa shtëpia pa gjëra. Po thonë, ja lekët. Bregu i liçenit, ë? Po më ja ti që është bërë i projekt i bukur, po. Ka 1001 probleme, po ja vash. Nëse. Jo, ora ato kanë prish shtëpia njëherë, ato sa. Po. Po dhe ku bë projekti, si u bë projekti, sa lekë u harxhuan këto, po ta marrim kështu step by step, si thonë francezët. I thot bashkia, ta prishim shtëpinë e dy. Na lekët, dorë të gojën. Na lekët, sa i dhanë, 17 milion, ha? 20 e ca milion. Apo 20 e ca, sa i dhanë. Për i shtëpi buz liçenit në Belç. Sot nuk e gjen pa 300.000 euro. Na lekët e dhanë mbyll gojën. 47 milion ke edhe kusur, sa të shtë. Bravo. Mi po, në gjyq, tha gjykata plak, çmër kjo shtëpi tha që bëni atje tha. Shtëpia bëtha, duhet mi dhot paktën 2 fishin. Ashtu. Shko tash në Belç atje tha. Le të kena dhoni lekë tash, le ta gatroj me gjykata. Ai morë më 6 lekë. Pas ta gatroj me gjykata tash xhax. Ora ka fol gjykata. Le tash. Ai morë më 6 sa lekë dashkën i morë. Ja dhan xhaxhi. Merri. Shiko. Bligjo. Le më keni për shtëpinë. Qëndroni aty.